cielo in mezzo pure, lui ti ama tra noi. Ehi, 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 mosso mondo, non cielo in mezzo pure, lui ti ama tra Mbrëma shqiptar në mbar botën. Mirë se erdhët në emisionin psikologjik të psikologes së shqiptarve. Mbrëma të gjithve. Dhe digjim të këndshëm të këtij emisioni të bukur. Po ju them të gjithve, ta shpërndajmë sa më shumë këtë emision që të jemi sa më shumë dëgjues në këtë emision të bukur të mbar shqiptarve. Përshëndetje të gjithve me një tjetër muzikë. Këtë jetë su të bua, si do të harun e ti. Ma mërë të shurisa tje posua, posua në shopili ka një pun. Pista me jetë su të bua, si dhe harun e ti. Ma mërë të shurisa tje posua, posua në shopili ka një pun. Do të shuhet, do të shuhet e kiri pak nga pa. E nëse kjo sjar do të duhe, s'ka ashtë për të ndezur pra. Su të mua, si dhe të harun e ti. Ma mërë të shurisa tje posua, posua më shopili ka një pun. Në pista me jetë su të mua, si dhe të harun e ti. Ma mërë të shurisa tje posua, posua më shopili ka një pun. O përse ma o të jun të dua, Onde kudo tje, nështë të sjarëni Ujtë në këshua, imajë të tonë kudo qëj Nështë të sjarë të të shuhet Shuhet e kiri pak nga pa E nështë të sjarë të të duhe Ska ashtë të ndezur pra Suda
suon sto più rincagno fuori. Mirë mbrëma të gjithë shqiptarve në mbar botën. Mirë mbrëma dhe mirë se erdhët në këtë emision të bukur të mbar shqiptarisë. Të dashur dëgjues, të dashur bashkëdhetar, për sot kam zgjedhur një nga temat më të bukura, të cilën do ta ndaj së bashku me ju në emisionin e sotëm. Ju falenderoj të gjithëve që zgjodhët pikërisht dritare shqip të psikologes së shqiptarve Ema Bruci. Para se të filloj, do të përshëndes të gjithë shqiptarët në mbar botën. Në radhë të parë Preshevën, Dartanin, Shqiprin, Amerikën e Largët, Europën, Çamërin, Maqedoninë, Malin e Zi dhe do t'ju them të gjithëve. Mirë se erdhët në këtë emision të bukur të psikologes tuaj, të psikologes së shqiptarve Ema Bruci. Të dashur bashkëdhetar, të dashur miq, shpërndajeni sa më shumë këtë emision që të ndiqet në mbar shqiptarët. Është kënaqësi për mua që numri i dëgjuesve që në fillimet e ti të jeti madh. Ju përshëndes të gjithëve. Përpara se të filloj, dua të lexoj mesazhet e para që më kanë ardhur në live. Dhe Elena Djovskis, Grant, faleminderit Elena, përshëndetje Ulqini dhe mirë se erdhe në këtë emision të bukur. Mirë mbrëma Ema, të përshëndes nga Sicilia, Itali, na thot Fadil Kartirani. Shumë respekt për ty dhe programin tënd të mrekullueshëm. Faleminderit i nderuar Fadil, përshëndetje shqiptar në Itali dhe mirë se erdhët të gjithë në emisionin e psikologes tuaj. Mirë mbrëma urime për emisionin dhe respekte, na thot Pjetër Gjergji. Mirë mbrëma i nderuar dhe mirë se erdhe. Një tjetër Refat Ferizi, respekt. Mirë se erdhe Refat, një tjetër, Sefedin Baftjari, të përshëndes nga Shkupi. Mirë mbrëma Sefedin dhe mirë se erdhe, përshëndetje Shkupi! Një tjetër miku imi, Artan Ismaili, na kanë dërguar një shqipojnë, të falemderit Artan. Mirë mbrëma, respekte nga Gjermania. Falemderit, këngën e kurbetit, po Artan, do t'a vëmë në një pjesë tjetër të emisionit, të falenderoj Vito Dauti, mirë mbrëma psikologe Ema, të uroj digjim të këndshëm gjithë shikuesve të emisionit tuaj, dritare e gjithë shqiptarve. Suksese, përshëndetje Vito, Vito na shkruan nga Tirana, mirë se erdhe. Afërdita Velo, një tjetër mike imja, po ajo prap nga Tirana, një poete dhe mjaft e nderuar që e kam pasur dhe në emisionin tim. Urime mike dhe suksese për këtë emision të bukur. Faleminderit Afërdita, faleminderit shqiptar që jeni në emisionin tim në Dritare Shqip. Ju përshëndes të gjithve. Shpërndajeni sa më shumë këtë emision në Messenger, në miqt tuaj, që të dëgjohet sa më shumë. Është një nga emisionet do thosha më të bukura dhe sot për të gjithë shqiptarët në mbar botën, kam zgjedhur një nga temat më interesante, të cilën do të ndaj në emisionin e sotëm. Ju falemderit të gjithëve. Tema e sotme të dashur shqiptar është, çfarë është karakteri njeriut? A mendoni se mund të përmirësohet personalitetin tuaj? Mos e ndërto karakterin tënd si një kopësht, ku çdo kush mund të ecë mbi të, por ndërtoje si një qiell ku çdo kush dëshiron të ari. Sot, emisioni i sotëm është një nga emisionet më të veçanta, do të thosha. Kush dëshiron të bëhet pjesë e këtij emisioni, numri im i telefonit është 069-64-06-783. Ky numër është duke lëvizur në live në këto momente dhe të gjitha linjat janë të hapura në Messenger, në WhatsApp, në Viber, për të gjithë shqiptarët në mbar botën. Mirë se erdhët të gjithë në Radio Dritare Shqip. Por çfarë do t'ju thosha unë shqiptarëve sot? Të flasësh për karakterin, do t'i pyesja të gjithë. A i keni këto tipare në karakterin tuaj? Karakteri mirë përfshin tipare të tila si besnik
Besnikria, ndershmëria, guximi, integrimi, forca dhe virtyte të tjera të rëndësishme, të cilat ne do t'i ndajmë në emisionin e sotëm. Ky emision është live në kanalin e YouTube-it në Radio Dritare Shqip, në faqen e Radio Dritare Shqip, në faqen e psikologe Ema Bruci, si dhe në faqen e faqen e Facebooku tim prej 11 vjetësh Ema Bruci. Ky emision arriti të realizohet nga vetë psikologe Ema Bruci, e cila ju flet nga studio e saj në Tiranë, në kryeqytetin e Shqiptarisë. Përshëndetje Tirana! Por dhe është arritur të realizohet në përmjet teknikës së dy zëmrave të mija, Geraldo dhe Eliana, të suksesrëm në fushën e informatikës dhe të ekonomisë. Faleminderit këtyre të cilët arritën të realizojnë këtë radio që të ndiqet nga mbar Shqiptaria. Pikërisht, Dritare Shqip është radio e cila bashkon shqiptarët në një orë të caktuar për të dëgjuar tema të ndryshme të përgatitura nga moderatore psikologe Ema Bruci. Ju falenderoj të gjithve që zgjodhët pikërisht këtë radio për të kaluar mbrëmjen e sotme. Për para se të vazhdoj, do të lexoj mesazhet e tjera që më kanë ardhur në live-in tim. Isak Rambuja, mirëmbrëma Ema, kaloj një emision të bukur. Mirëmbrëma Isak dhe mirë se erdhe. Unë e shpërndava, thot Vito. Bravo Vito, shpërndajeni të gjithë, që të kemi sa më shumë dëgjues dhe sa më shumë shqiptar në këtë emision të bukur. Mimoza Molla, urime për këtë emision tuaj, tepër edukativ. Faleminderit Mimoza dhe mirë se erdhe në Dritare Shqip. Artan Ismaili, respekt, respekt për ju, ju këndoft zëmra, sa malet. Respekt për populli shqiptar, respekt për diasporën, kudo që janë, anë mban, respekt të veçantë dhe për juve. Faleminderit Artan, faleminderit shqiptar në Gjermani dhe mirë se erdhët të gjithë në këtë emision të bukur. Mariglen Muça, mirëmbrëma Mariglen dhe mirë se erdhe. Nisim Nimani, përshëndetje Gjakova, përshëndetje Nisim dhe mirë se erdhët të gjithë në emisionin e bukur të psikologes tuaj. Të dashur shqiptar, të dashur bashkëdhetar, në mbar botën, është kënaqësi që në këtë emision, që në minutat e para të emisionit, numri të jetë mjaft i madh. Një tjetër mesazh i bukur nga Bardha Osmani, ajo na shkruan nga Durrësi, përshëndetje poete, përshëndetje Durrësi. Përshëndetje psikologe nderuar Ema Bruci, mirëmbrëma të gjithë dëgjuesve në Shqipërinë diasporë. Ju uroj një emision të mrekullueshëm me një temë shumë edukative. Respekte, respekte Bardha, përshëndetje Durrësi, përshëndetje shqiptar dhe mirë se erdhët të gjithë në Dritare Shqip. Ju falenderoj të gjithëve. Në këto momente do t'ju përshëndes të gjithë shqiptarve me një këngë tjetër, por kësaj radhe me këngën e një tjetër këngëtari, e një tjetër miku timit, i cili ka qenë pjesë e emisioneve të mia. Ta ndjekim atë, është Dionis Delia, përshëndetje! Ndajeni sa më shumë emisioni. Faleminderit. Shkuan vjetë që jemi nda, po lipsini për me pa. Shpaj pasini që s'ka gjumë, se shmu dhe shkjo se më shkrumë. Shpaj pasini që s'ka gjumë, se shmu dhe shkjo se më shkrumë. Për t'i valë, bohem zë, rëtura. Për t'i vajzdo, bohem zë, rëturoje në brisat. Për t'i vajzdo,
se smudës kishpiti do t'kaloj ditin e male dhe di bashkën e ti qajmë halle do t'kaloj ditin e male dhe di bashkën e ti qajmë halle për t'i val bohem zër loturoj e do t'i sër për t'i val jemi në radio dritare shqip mirëserdën shqiptar Faleminderit. Faleminderit Denis Delia me këtë zë kaq të mrekullueshëm që erdhe sot në emisionin e sotëm. Të lexoj mesazhet e tjera që na kanë ardhur në live-in tim. Dhe të vazhdojmë më poshtë në këtë emision të bukur. Ju faleminderit të gjithëve. Atëherë, lexoj mesazhet e tjera që kanë ardhur për emisionin e sotëm. Një mesazh i bukur na ka ardhur nga Jonus Zelnjollari. Përshëndetje Ema Bruci, mirëmbrëma nga Vitia. Përshëndetje Jonus, përshëndetje Vitia. Është një tjetër dëgjues i rregullt i emisioneve të mia, e falenderoj. Bajame Cenollari, përshëndetje Ema, psikologja jon ju uroj shëndet dhe suksese në emisionin tuaj të mrekullueshëm. Përshëndetje Bajame, është një tjetër mikja ime. Përshëndetje dhe mirë se erdhe nderuar. Sofie Kadriu, përshëndetje nga Pescara, Italis. Wow! Përshëndetje shqiptarë në Pescara dhe në Itali. Mirë se erdhët të gjithë në këtë emision të bukur të psikologes së shqiptarëve. Respekte shumë për ju mike dhe për të gjithë ndjekësit e këtij programi të mrekullueshëm. Faleminderit Sofie dhe mirë se erdhe. Musa Veci, mirëmbrëma të përshëndetje mrekullueshme. Përshëndetje Musa dhe mirë se erdhe. Sofie Kadriu na ka dërguar një kukull. Të falenderoj e dashur. Naim Pira, përshëndetje Ema nga Gjilani, përshëndetje është një tjetër miku imi, përshëndetje Gjilani dhe mirë se erdhe, Lutfi Alla, mirëmbrëma psikologe dhe urime, përshëndetje Lutfi dhe mirë se erdhe, përshëndetje Dursi, Bardha, respekte Dionisit për zërin brillant që ushton si bjeshkët, po Bardha, e falenderoj, është një tjetër mik, një tjetër zë i mrekullueshëm i malësi si tropojës e bukur, e falenderojmë Denisin që ka qenë në një nga emisionet më të bukra në dritare Shqip, Jonus Zejnullari, përshëndetje nderuar, dëgjusit përshëndesin njëri tjetrin. Një tjetër mesazh i bukur nga Drita Dema, mirëmbrëma u yll, na kënaqe me këtë këngë të bukur. Ju jeni një radio shumë e bukur. Shumë e bukur që të heq stresin, jesi shpirt Ema, të përqafoj zëmër, të përqafoj drita dhe mirë se erdhe. Përshëndetje Kruja. Përshëndetje Kruja e Skënderbeut. Përshëndetje të gjitha zonjave që janë miket e mia të nderuara në Kruj, përshëndes, jeton Regjepi, përshëndetje nga Istogu, përshëndetje Istogu, përshëndetje jeton, dhe mirë se erdhe, Anesti Rira, të përshëndes mike e nderuar, suksese të uroj nga Gjermania, përshëndetje Anes, përshëndetje Shqiptar në Gjermani, mirë se erdhe të gjithë, në këte emision të bukur, Vasilika Shagla, një tjetër mike e imja, mirë mbrëma nga Britania Madhe, digjim të këndshëm të gjithëve, respekte pa fund zëmër, përshëndetje Vasilika, përshëndetje Shqiptar në Anglije, në Londër, mirë se erdhë të gjithë në dritare Shqip, Mensun Avniu, mirë mbrëma, përshëndetje nga Zagrepi e nderuar, zonja psikologe Ema Bruci, wow, përshëndetje Mensun, përshëndetje Zagrepi, gjithë shqiptarët në Zagreb, mirë se erdhët të gjithë në dritare Shqip, Vito Dauti më shkruan, urime, urime,
temën tuaj të përzgjedhur dhe shumë të dobishme. Falenderit Vito. Shumë e drejtë, është një nga temat më të bukura që kam përgatitur për dritare shqip. Sofie Kadriu na shkruan: "Përshëndetje. Të dhën Zoti mbarësi ema na dhe respekt mike që u takuam në këtë program të mrekullueshëm. Faleminderit. Një program i mrekullueshëm na thot Sofia. Është respekt që të takuam në këtë program. Faleminderit Sofie dhe mirë se erdhe nderuar." Jakub Aliu: "Përshëndetje. Inje nga Keq Kolla. Nuk e dim se nga është ky vend, po e përshëndesim dhe mirë se erdhe Jakub." Anesti Rira: "Zoti të dhën të mbarësi ema, nderimet e mia për ty më të përzëmërta, pa fund." Faleminderit Anesti dhe mirë se erdhe. Naim Pira: "Salloni i Odeon, on do limi, ylli Pira, haj, përshëndetje psikologe, të përgëzoj për emisionin dritare Shqip dhe suksese." Të përshëndes Naim dhe përshëndes edhe salonin i cili shkrojti në këtë emision të bukur. Ju shkoftë të gjithë mbarë shqiptarve. Të dashur shqiptar, të dashur bashkëvetar, sot kam zgjedhur një temë interesante për të gjithë juve. Dhe është një nga temat më të bukura, do thosha, për të gjithë dëgjuesit në këtë program të bukur. Po çfarë është tema sotme? Të gjithë njerëzit janë unik në karakterin e tyre. E thash që në fillim të emisionit. Dhe emisionin e sotëm do ta nis me një pyetje interesante, e cila më ka ardhur për emisionin e sotëm. Një zonjë nga Tirana më pyet: "Pse është i rëndësishëm karakteri? Dhe a mundet njeriu të ndryshoj karakterin e tij?" Dhe për këtë përgjigje, unë do ta filloja emisionin që në fëmirin e vogël në edukimin e fëmijëve ta. Përse do ta filloj këtu të dashur dëgjues? Se pikërisht në moshën e vogël, prindrit janë ata që brymosin te fëmijët e tyre karakterin e fëmijëve të tyre. Pra, çdo njeri është unik në karakterin e vet. Dhe ky edukim fillon në fëminin tonë. Çdo të thotë të edukojmë fëmijët me norma dhe rregullat e edukatës. Dhe që sot të mendojmë se kemi rritur një fëmijë me karakter të fortë. E kam shpeguar shpesh se të edukosh një fëmijë është një nga detyrat më të vështira. Dhe kjo detyr i takon pikërisht nënave. Nënat janë ato të cilat përballen me edukimin e fëmijëve të tyre. Dhe ky edukim vjen i vështirë në rastin se ne që në fëminin ton nuk e kemi mësuar fëmijën ton me norma dhe me një karakter të fortë. Çdo të thotë karakter të fortë. Do ta merr nga të parën, që është edhe më delikatja për të gjithë dëgjuesit e sotëm, që është besnikria. Të dashur bashkëdhetar, do t'ju thosha të gjithë po mundohen të shkruaj në messengerin tim, ju lutem shumë. Shkruani në live, sepse e kam shumë të vështirë që hëm të ndjek emisionin dhe hëm të realizoj atë që duhet për të gjithë shqiptarët t'ju kthej një përgjigje për pyetje që juve më sillni në Facebook-un tim. E para është besnikria. Çdo të thotë ta mësojmë fëmijën me besnikri? Besnikria do të thotë që fëmijës ti mësojmë që kur të mos përballet me gënjeshtrën dhe të jetë besnik ndaj mikut, ndaj shokut, të cilit ai i thotë që në kopësht, që në fëmirin e vogël, i thotë shok dhe i thotë mik. Të jesh besnik do të thotë, një nga cilësit më të rëndësishme të fjalës besnik është të mbash fjalën. Shpesh herë në jetën tonë ne përballemi me atë më delikate, që është të mos mbaj fjalën, pra të gënjej. Dhe pikërisht besnikria për ta mbajtur mikun dhe për ta fituar mikun është ajo që e ndan një fëmijë nga një tjetër.
Ne krejt padashur e kam treguar dhe në emisionet e më pashme, se si ne padashur e ngarkoj fëmijën me mendime të gabuara, çdo të thot. Në emisionin e kaluar të psikologjisë, unë tregova se si ne fëmijën mundoheshim të agënjenim që 3 vjeç, si kur erdi babaj të dera dhe fëmija u fshe dhe ne nuk e gjenim dot. Besoj se e kujtoni. Pra, çdo të thot që ta mësojnë fëmijën që kur është 3 vjeç dhe 4 vjeç që të jetë i vërtet. Në rastin se fëmija nuk do përdori gënjeshtërën, ai do jetë besnik ndaj shokut vetë. Pra do jetë një nga cilësit më të rëndësishme të besnikut. Por, që në fëminin e vogël, ne jemi mësuar matë më të vështirën, që i thonë thashe theme. Dhe pikërisht, fjala besnik do të thot që ne mos të përbalemi me thashe themi. Një tjetër cilësi është për fëmijët e vegjel, është të respektojnë të madhe. Jemi mësuar se respekti është një nga kushtet kryesore që ne amësojnë fëmijës tonë, që në fëmini. Çdo të thot respekt. Respekt do të thot që kur të kesh respekt për fjalën që të flet nëna dhe babai, ta dëgjosh atë deri në fund. Të kemi respekt për edukatore në kopësht, të kemi respekt për mësuesen, po mbi të gjitha të kemi respekt për veten tonë. Ju faleminderit të gjithve. Do të lexoj përsëri disa mesazhe që më kanë ardhur në live. Përparim Petova, mirëmbrëma përparim dhe mirë se erdhe. Ibrahim Shllaku, respekt e mikja ime e çmuar, urime shumë për dhe suksese në të ardhmen. Ju falenderoj të gjithëve. Do t'ju thosha të gjithëve, kush dëshiron të bëhet pjesë e këtij emisioni, numri im i telefonit është 069-64-06-783. Por, dhe prefiksi Tiranës është 00-355. Një tjetër gjë, të dashur miq, të dashur bashkëdhetar, që do të ndanja, është i guximi tek fëmijët. Çdo të thot guxim. Ne mësojmë fëmijën që t'jetë i guximshëm për atë që shikon dhe jo një fëmijë trëmbur dhe i ndrojtur. Jam ballafaquar shpesh si psikologe me një nga gjërat më delikate. Pse, do thosha, sepse shumë prindër dhe shumë, jo të pakët kanë qenë ata prindër, të cilët më kanë ardhur duke më thënë se fëmija im ka frikë të flasë, ka frikë të ballafaqohet me realitetin. Pra çdo të thotë kjo, ka frikë të flasë. Ka frikë të flasë do të thotë se nuk arrin dot të shprej mendimet e veta në përmjet t'ja tregoj atë mësueses, t'ja tregoj prindere, pra mbetet një fëmijë i ndrojtur, gjë e cila sjell dhe një problematik të madhe, do të thosha, për të gjithë neve, kur fëmija të rritet, pra për të mbrojtur atë identitetin e ti. Dhe kjo është një nga arsyet që unë shpesh e përdor në emisionet e mia, pra ta bëjmë fëmijën që t'jeti lirshëm, që të arrit të flasë. Por, cilat do të ishin dy pyetjet e mia delikate, kur fëmija arrin në moshën e adoleshencës. Njëra nga ato, që është edhe më e rëndësishmja, është të kesh forcë në virtytet e tua. Do me thënë, ne që si ta kuptojmë këta, ta japim në përmjet një shambulli. Virtytet janë ato që na bëjnë ne unik nga njëri tjetri. Shpesh ne përdorim fjalë të kemi virtyte dhe cilësi të mira në karakterin tonë. Një nga ato është respekti për veten. Do ta filloja me respektin për veten, që është një nga kushtet më të rëndësishme për mbar të gjitha ata që po ma ndjek, që po më ndjekin në drejtim të edukimit të fëmijës së vogël, por edhe të adoleshentit. Çdo të thot respekt ndaj vetes, do të thot që ne të mos mësohemi me veset e këqija, që janë gënjeshtra, që janë të intrigat, thashe themet, të cilat janë shumë delikate dhe janë nga pikat më të forta që pikërisht shfaqen në adoleshencë. Sepse aty fillon dhe ajo që është më delikatja, xhelozia.
për shkak të xhelozis, ne fillojmë të shfaqim shenjat e para të intrigës, që është më e keqja, pra intrigojmë ndaj me njëri tjetrin. Por tjetër gjë, çfarë bëjmë ne? Thashë theme për të ulur shokun ose shoqen, pra që është edhe një tjetër gjë delikate, do t'ju thosha të gjithëve. Pra thashë themet janë pikërisht ato më delikatet që i bëjnë njerëzit të cilët të ndryshojnë dhe të dalin nga jo shoqëria e mrekullueshme ose miqësia e mrekullueshme që kemi ne në adoleshencë me njëri tjetrin. Por çfarë do t'ju thosha unë tjetër prindërve? Është dhe një nga më të rëndësishmet që do ta ndaja me prindrit sot në edukimin e një adoleshenti është ta dëgjojnë fëmijën tonë për të kuptuar sa më mirë veset në karakterin e tij. Pra, duke dëgjuar fëmijën dhe jo duke e kritikuar në mënyrë të vazhdueshme, ne futemi në brëndësi të çdo fëmije dhe shikojmë veset e tij të rrezikshme, të cilat ato pastaj shtohen në mënyrë të vazhdueshme krejt pa u kuptuar. Pra pikërisht mosha adoleshencës është ajo më delikatja që kam bërë emisione të pafundme për moshën adoleshencës dhe çfarë duhet të bëjnë prindrit në edukimin dhe në formimin e karakterit të çdo fëmije. Se çdo fëmijë ka është në karakter unik nga tjetri. Ne mund të kemi 2, 3 fëmijë ose 4 fëmijë, por asnjëri nga fëmijët nuk është me të njëjtin karakter si tjetri, sepse vijnë në forma të ndryshme. Prandaj ne themi gjithmonë që gjithë fëmijët kanë një karakter të veçantë dhe janë unik nga njëri tjetri. Do të lexoj mesazhet e tjera që më kanë ardhur në live. Zonja Shpresa Zenuni, përshëndetje emision të mbar dhe mbrëmje të bukur. Përshëndetje Shpresa, përshëndetje shqiptar në Turqi e në Izmir. Mirë se erdhe e nderuar, Sofie Kadriu më shkruan. Mike e nderuar, ju përgëzoj për këtë program kaq familiar dhe të domosdoshëm. Faleminderit Sofie dhe mirë se erdhe e nderuar. Bravo. Ky është programi për të ndjekur çdo shqiptar kudo qofshin, respekt e pafund për ty zonja psikologe. Të falenderoj e nderuar. Agi Mehmeti, mirëmbrëma për ju dhe respekte. Mirëmbrëma të gjithë shqiptarve në mbar botën. Ju përshëndes të gjithëve. Kemi plot 30 minuta. Në këtë moment do t'i përshëndes të gjithë shqiptarët me një tjetër muzik dhe më pas do vinë dy pyetje shumë interesante të cila do jenë jo vetëm për ata që po më ndjekin, por ju kërkoj një përgjigje të gjithë dëgjuesve që nuk janë të pakët që janë pranë radio dritare Shqip. Dhe merrni të gjithë kurajon të bëheni pjesë e këtij emisioni. Ju falemderit të gjithëve që ndëzgjodhët dritare Shqip për të kaluar mbrëmjen e sotme. Faleminderit të gjithë shqiptarëve në mbar botën. Ju falenderoj dhe në këto momente do t'ju vë një tjetër muzikë, një tjetër zë të mrekullueshëm që do t'ju përshëndes në këto momente. Faleminderit të gjithëve që zgjodhët pikërisht këtë emision të bukur të mbar shqiptarëve. Capritu, tamo vini patrocchito.
si dy motra pranorini, ju të dyja veç një e morkini. Daj me njëra tjetra suna juna, të zdi se të duam më shuma. Sot në suna ti edhe pranvera, një mëndin të blete kera. Ty të shikoja dhe mendoja, dhe zëri zamra si një flak në poli. Vërte kjo skinë të dha emrin, apo emrin ty ta mori. Ty të shikoja dhe mendoja, dhe zëri zamra si një flak në poli. Vërte kjo skinë të dha emrin, apo emrin ty ta mori. Herët mu hapdera, yreti mu te e një pranvera. Tyre pranverën ju kam pritu, të më vini patro kitu. Tyre pranverën ju kam pritu, të më vini patro kitu. Si dy motra pranorini, ju të dyja veç një e mërtini. Daj në njëra tjetra sunda juna, zdi se të duam më shumë. Sot në soleti edhe pranvera, një lëndin të blete dera. Ty të shikoja dhe mendoja, dhe zëri zamrë si një flak në foli. Mërte kjo skinë të da emrin, apo emrin ty ta mori. Ty të shikoja dhe mendoja, dhe zëri zëmër si një flak në foli. Vërte kjo skinë të da emrin, apo emrin ty ta mori. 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 Faleminderit, faleminderit Stefan që me këtë muzikë kaq të bukur me dhe këtë zë kaq të bukur ishe sot pjesë e emisionit të mia. Këngëtarët të cilët kanë marrë pjesë në emisionet e mia janë të shumtë dhe i përshëndes të gjithë dhe i falenderoj që janë pjesë të këti emisioni kaq të bukur të mbar shqiptarve. Kemi një telefonat, ta bëjmë pjesë. Alo, mirë mbrëma, zotë Jonus. Mirë mbrëma, përshëndetje. Mirë se erdhe në Dritare Shqip, të falenderoj dashur. Mirë se ju gjeta, mirë kofshi gjithmonë. Të falenderoj. Jonus, sot kam një nga temat më interesante, që ka të bëj me karakterin e njeriut, që është vlere pa diskutushme për çdo njeri. Cilësit e karakterit janë të shumta, por unë kam menduar sot dy pyetje. Karakteri i mirë i njeriut sot ka ndryshuar për shkak të dy ndryshimeve të mëdha. Njerëzit janë përqendruar në dy gjëra shumë delikate, që është ngacmimet në internet dhe debatet politike në faqet ose në televizione, ose në radio, ose në rrjetet sociale, të cilat e kanë humbur virtytin e madh të karakterit e sidomos të shqiptarëve. Unë do thosha se shqiptarët janë popull me një karakter të fort. Apo jo, Jonus? Është mirë e thoa, po si di politiken duhet me vëllëhesh ata që jenë të paguë, jo komplet populli është të umorë me politikë. Bravo. Na nuk marë kur gjopi politikës, edhe boj gojle, qka po bëna i në kuvend, qka po bëna atje. Ja kemi dhonë votat me udhejsh, në ta udhejsh, po sot u e udhejsh mirë, herën tjetër mesje e votat edhe kryet, na që ato nuk po asemi, një e dyta, shumë gjona që thohet e, pingatrojmi se
në rjetet sociale janë shumë të mira, nëse e përdor për të mirë. Bravo. E përdor për atëre, atëre mund me bo shka dush me shkru në to. Në rast se rjeti social e përdor për ngacmime dhe për fyerje të njëri tjetrit, ne po humbim identitetin ton, po humbim vlerat e karakterit ton, që janë shumë të fuqishme, do të thosha. Është unë vetë si psikologe, jam përballur me të dyja problematikat. Problematikat e ngacmimeve në rjetet sociale kanë qenë shumë të mëdhaja, të cilat po prap kanë ardhur duke ju drejtuar psikologës së shqiptarve, shumë herë jam ballafaquar duke më kërkuar ndihmë nga më të ndryshmet. Jo më larg, emisioni kaluar ishte një nga më delikatët, ku një zonja kërkoi ndihmë për çka i kishte ngjarë në rrjetet sociale. Por dhe problemet politike kanë hyrë në familje. Apo jo, Jonus? A dhe të ku marë pjesën në debat. Po, bravo! Ajo është dëpsia ma e madhe për neve. Do të tëtë ti e mirë tëri sa e ke shfrizu. Masa në natë ti tash pëdën me shkatru një njëri. Bravo! Sa është gjyna me shkatru një njëri. Në to vesë perenia mund me shkatru e ka marë, e ka lind, e ka rrit dhe e merr. A jo njeri, se ka atë detyr njeri me bo. Bravo, Jonus. Njerëzit e dobët e bojnë, shka me bo. Njerëzit e dobët. Por edhe humbja e kohës në për problemet politike, duke mos qenë politikan, që çdo gjë, të gjitha radio, televizione, duke folur për të njëjtat probleme dhe duke mos trajtuar ato më delikatet që kanë të bëjnë me adoleshencën, me edukimin e fëmijëve, me moshën e dashurisë, me moshën e tretë, me problematikat që janë shumë të mëdha për popullin shqiptar, ne po humbim karakterin ton, vlerat e karakterit ton, që janë shumë të mëdhaja. Si, mirë që ke zvejajmi se karakterin fillon prej fëminijës. Edhe ti tash bravo. E aron fëmijën edhe e këshyra ti televizorin në mbledhje 4-5 orë edhe aron ti fëmijën krejt me dhonë se hopin e parë e mërë të prind, hopin e dytë e mërë në shkollë. Bravo. Hapin e parë, prindut me adhon, rjefti vetë, e mësën për karakter, e mësën për sjeli, e mësën për qita. Po nuk ja dhoj... E mësën të jetë besnik, e mësën të mos gënjej, e mësën të mos bëjt thashe theme. Qa ashtu? Të... Thashe thomet e bin konfliktin të shpia shumë letë. Bravo. Bravo, Jonus, të falenderoj edhe të përshëndes edhe më bëhet shumë qefi që të kam gjithmonë emisionet e mia, përshëndes vitin dhe të po. Une jem konë gjithmonë edhe në emisionet e tjera kur je konë si... Moderatore. Moderatore në Radio Shkëlqen. Po, të falenderoj, është një punë e gjatë e imja në Radio Shkëlqeni dhe i falenderoj dhe përshëndej zotin Agim. Po. Une juve zën Shqiponje, këto moderatorët që kom bashkëpunu me to, nuk i arroj letë. A, të falenderoj Jonus, shumë falenderit. Natën e mirë, një përshëndetje shkon për gjithë dëgjusit. Faleminderit. Se ka prej të në onve pas gjithë, pa emna pi thëmë, se me emna suni numraj, kështu, kur thëmë të gjithë, në të adin që gjithë jam të përshëndetëm. Faleminderit. E mirë dhe gjoshmi. Faleminderit, Jonus, natën e mirë. Ishte kënaqësi që telefonata e partë na vinte nga Dardania e pikërisht nga Vitia. E falenderoj zotin Jonus si ishte pjesë e këtij emisioni. Lexoj mesazhet e tjera që na kanë ardhur në live-in tim. Prof. Gjocaj, respekt e suksese, një emision që ja vlen të dëgjohet, e të çmohet, është një dritare që
mes saj bashkohet zëri shqiptarve dhe i bashkat detarve për t'i shprehur mendimet e tyre të lira, njihet, ju uroj shëndet nga Istogu, profesor, mirë se erdhe dhe të uroj shëndet dhe gëzojmë që je mirë me shëndet dhe erdhe dhe je prap pjesë e Radio Dritare Shqip, të falenderoj. Sofie Kadriu, po kemi mundësi një këngë nga artistet e mëdha me Rita Alili, respekte Sofie, të falenderoj. Zonjën me Rita Alili do ta kemi shumë shpejt në Radio Dritare Shqip. Të falenderoj e nderuar. Kosova Shqiptare, respekte dhe suksese, respekte. Naim Pira, o Ema, na kënaqe me këtë program shumë të mirë dhe familjar, të uroj suksese në të ardhmen. Faleminderit Naim. Refat Feziu, respekte, respekte, Refat dhe mirë se erdhe. Tiku Bitri, mirë mbrëma Tiku, përshëndetje Gramshi, Shefqet Halimi, përshëndetje, shumë respekte, faleminderit Shefqet dhe mirë se erdhe. Fitim Ameti, mirë mbrëma Fitim. Musta Hasani, suksese, faleminderit, Enver Krasniqi, mirë mbrëma, psikologe Ema dhe respekte, mirë mbrëma Enver, mirë se erdhe. Bravo, bravo thot Sofia, faleminderit, përshëndesi njëri tjetrin dëgjusit. Enkeleda Lajthia, përshëndetje, përshëndetje Enkeleda dhe mirë se erdhe. Enver Krasniqi, çfar numri mund t'ju thëras Ema? Numri imit Enver Krasniqi, do të mundohem mund t'ju bëj pjesë të emisionit në këto momente. Enver, të falenderoj që dëshiron të jesh pjesë e emisionit. Gafur Saliu, përshëndetje, karakteri pasqyron bazën e familjes të njeriut, edukatën e rrethit ku jeton, si dhe edukatën shkollore. Faleminderit i nderuar. Fatmir Alami, përshëndetje dhe suksese për emisionin. Faleminderit. Enkeleda Lajthiu, përshëndetje nga Gjermania. Përshëndetje Enkeleda, përshëndetje shqiptar në Gjermani. Atere, Enver Krasniqin, të mundohemi ta bëjmë pjesë të emisionit? Enver Krasniqi. Më falni pak se jemi në live dhe nga njëherë ka dhe probleme, por sa të arrita bëjmë pjesë të emisionit Enverin. Ju falenderoj të gjithëve në këto momentë. Po, jemi duke e marë, nuk parim dot, po mundohem ta marë, jam duke i rënë telefonit në rastin se është duke më ndjekur. Në rastin se je duke më ndjekur Enver, sa po i rash telefonit tuaj, ju mora në Messenger, numërimi telefonit është 069-64-06-783. Po provoj edhe njëherë për ta bërë pjesë të emisionit. Zotin e ve, jam duke e marë në këto momente. Nuk e di pse e mbyllet telefoni. Atere jemi duke vazhduar
Në rastin se dëshiron të bëhet pjesë e misionit, mund t'i bjerë edhe vetë telefonit. Numrin e telefonit e kemi në live, është duke lëvizur. Mund të më marri edhe në Viber, po të doj, por edhe Messengeri është i hapur. Kështu që në rastin se do t'i bjerë, përsëri numrit i do t'jetë duke ranë. Atëre, të vazhdojmë me emisionin, ju falenderit të gjithëve. Kush dëshiron t'i bjerë numrit të telefonit, mund të më marri përsëri. Është kënaqësi që t'ju kem të gjithëve në emisionin tim. Ju falenderit shqiptar, zonja Hëna Nikola. Falenderit e nderuar dhe mirë se erdhë të gjithë në këtë dritare. Do të lexoj të parin mesazhin e parë që më ka ardhur në këto momente për të gjithë ju dëgjues dhe bashkëdhetar në të gjithë në Dardani, në Shqipëri, në diaspor, të gjithëve dhe t'ju falenderoj që jeni pjesë e këtij emisioni. Mesazhi i parë është e nderuar psikologe. Mendoj se një nga virtytet më të mira të karakterit të njeriut është modestia. Si mendoni, a është një tipar i rëndësishëm të jesh modest? Dhe është kjo ajo që e bën njeriu ndryshe nga të tjerët? Una e falenderoj zonjën që na ka shkruar dhe pikërisht ky mesazh vjen nga Tirana. Përshëndetje Tirana, përshëndetje Shqiptar në kryeqytetin e Shqiptarisë. Ju falenderoj të gjithë. Pyetja që na solli zonja është interesante dhe është vërtet shumë e bukur që është modestia. Të jesh modest në jetë nuk është e thjesht, do thosha. Ky është një tipar që i dallon njerëzit dhe mendimet e tyre, por modestia rritet në familje dhe edukohet tek të gjithë familjarët. Në rastin se do të dëshirojmë të jemi modest për veprimet tona, për sjelljen tonë, për pamjen e jashme, unë do t'ju jap një shembull shumë interesant. Kam pasur në emisionet e mia një zonjë e cila mësonte vajzën e saj në çdo gjithmonë duke i thënë: "Je shumë e bukur, je shumë e bukur, ti je një yll, ti je një yll." Gjë që jo vetëm që nuk e mësonte të ishte modeste në mendimet e saj, por e mësonte me një mbingarkesë psikologjike që vajza kur vjen në moshën e adoleshencës ishte e bindur që është një vajzë shumë e bukur dhe nuk pranonte mendim tjetër në psikologjinë e saj dhe çdo gjë e lidhte me bukurinë. Dhe kur mësuesja për shembull i vinte një notë negative ose e kritikonte, ajo e lidhte gjithçka të sajën me bukurinë e saj dhe thoshte: "Më kanë zili shoqet, më ka zili mësuesja, prandaj ndodhem këtu ku jam. Nuk e mora notën e keqe sepse jam një nxënës e dobët, nuk kam studuar mirë, por e mora sepse më të gjithë më kanë zili dhe të gjithë mendojnë që unë jam e bukur." Pra, shikoni se çdo të thotë ta edukosh fëmijën me një tipar që në mentalitetin e saj, në mendimin e saj, i është ngulitur në kokë se është një vajzë shumë e bukur dhe ajo mund të bëjë gjithçka. Pra shikoni se sa delikate është të futim ne në mentalitetin e fëmijës. Të jesh modest do të thotë të pranosh disa cilësi të cilat nuk ka nevojë t'i thuash ti, duhet t'i presësh nga të tjerët. Dhe ai fëmijë i cili mësohet dhe rritet me mendimin që duhet të thotë ai se jam i bukur, duhet të thotë ai se un jam i zgjuar, un di çdo gjë, është një nga metodat më të gabuara në edukimin dhe në rritjen e fëmijëve tanë. Artan Ismaili na ka dërguar një shqiponj, jeton Rexhepi, respekte, mirë se erdhe jeton. Ju falenderoj të gjithëve që jeni në Radio Dritare Shqip. Respekte, na thot Tartani. Respekt për të gjithë shqiptarët, në trojet shqiptare edhe në diaspor. Dhe mirë se erdhët të gjithë. Kemi një telefonat. Mi mbrëma. Mi mbrëma, zënja psikologe. Po? Të qenë raport që po thotë në kjo flisni. Kënajtësi. Si quajni dhe nga flisni? Kërdo, qështë?
si e keni emrin dhe nga flisni? Enver Krasnici, Enver Krasnici, jam e i Kosovës, i Belgjike. Po, mirë se erdhe Enver në dritare Shqip, të falenderoj nderuar. Po, se më nuk më morë linje, po zdi që si ke me një pa rogën. Po, sa të s'ki fatë dhe Po, po, mund të më thuash, qëfar me ndoni? Enver, është kënaqësi që të të kem në emision, do të të bëj një pyetje. Si me ndoni juve, karakteri i çdo njeriu krijohet që në fëmini, në edukimin e fëmijëve, dhe a mund të ndryshoj në një moshë të madhe njeriu karakterin e ti? U mandoj dhe ta dhe të qenë linë me një karakter për shahu një njeri, po ajo të tragjita dhe duhet të shtrohet me një edukat, me një këtër kështu të tërvet me ndoj. Në shtë të dëzmëri të të kërë po është në shtë të këtë të dëzmëri, po e ka ditë në pasë për këtë temë, sot dhe e ka të manurë, e kur ka të gjitha kështë në tema që kene ju, të dëmija që të bërë që të e ju dhe të Të falenderoj nderuar, ke pak internetin e dobët dhe me zi dëgjohesh, dhe nuk, po, me zi dëgjohesh, por unë të falenderoj që deshe të bësh e pjesë e emisionit. Çfarë do t'ju thua shqiptarve, numri dëgjuesve është shumë i madh, je i për herë të parë në Radio Dritare Shqip, çfarë përshëndetje do t'ju thua atyre sot? Po, i përshëndes të kostinat një një mirë, këto gjëmën këtë radio, që për e vlejka, ose edhe të kjeri psihologe, e Shqipëris, në dhe që e vlejnë këtë radio më u lirë, tema të ndryshme, kur dhe gjede, dhe ka që shto disa. Falemderit të nderuar, të falenderoj që u bëre pjesë e këti emisioni me zërin tuaj, të uroj shëndet në jetë. Dhe mira u dëgjofshim në emisionet të tjera. Unë jam shëndur nga të keshit pregatitën dhe sot dhe më dhe diqka, dhe që mora nuk e vipa e po që i preparojë më tjerë, e si kur e një arë vetën bëshli, më ju morë që në stanej tjetër dhe tjetër ten tjetër, na dhe do të lirë, na dhe të... Pa tjetër! Pa tjetër! Ma shumë pak, të vitë nuk i bëjë. Të falenderoj. Falemderit, falemderit të nderuar dhe natën e mirë, e miru dëgjofshim në emisionet tjera. Natën e mirë. Natën e mirë, faleminderit. Ishte kënaqësi që dëgjuesit kanë dëshirë të bëhen pjesë e këtij emisioni. Dardania Iliada, përshëndetje Shqipe, përshëndetje i nderuar dhe mirë se erdhe. Hëna Nikola na ka dërguar flamurin shqiptar dhe respekte na thot. Mirë se erdhe të gjithë në Dritare Shqip. Ju falenderoj të gjithëve. Në këto momente do të kemi një tjetër muzikë e cila do të jetë për mbar shqiptarinë. Dhe një përshëndetje tjetër për gjithë shqiptarët në këto momente. Jemi plot një orë live në një maraton të vërtet me muzikë, por edhe me një nga temat më të bukura dhe më delikate që do t'u thosha të gjithëve. Prandaj qëndroni pran Radio Dritare Shqip. Një tjetër gjë. Hey, fire sendi fial,
të gjithëve. Oh, faleminderit Denisi, e imbrekullueshëm me një këngë për mërgjimtarët. I përshëndes të gjithë mërgjimtarët, respekt pa fund për gjithë shqiptarët në mbar botën. Mirë se erdhët të gjithë në dritare Shqip. Ju falenderoj shqiptar. Në këtë moment Dardania Iliria na dërgon flamuj, na dërgon faleminderit i nderuar dhe mirë se erdhe, përshëndetje Shqipe. Zenel Azizaj, përshëndetje të gjithëve dhe ju uroj një mbrëmje të bukur. Mirë se erdhe Zenel, mirë se erdhe të gjithë shqiptar. Sanie Nanaj, mirë mbrëma dhe përshëndetje, mirë mbrëma dhe përshëndetje nderuar, mirë mbrëma të gjithëve dhe mirë se erdhe. Gjelosh Marku, mirë mbrëma. Mirë mbrëma Gjelosh dhe mirë se erdhe dhe në emisionin e psikologës së shqiptarëve. Përshëndetje shqiptar në mbar botën dhe mirë se erdhe të gjithë. Me zërin e Denis Delius ju përshëndeta të gjithë emigrantët në mbar botën. Ju falemderit. Hana Nikola na ka dërguar flamuj. Përshëndetje dashur. Vasilika Shagla, zë i mbrekullueshëm, në të rëngjes mishin, kur Shqiprin mos e haroni, respekte, falemderit Vasilika, Bardha na ka dërguar një zëmbër, Tune Asani, respekte, Vllaznim Jakupi, mirë mbrëma të përshëndes dhe suksese për emisionin Ema, mirë mbrëma Vllaznim, mirë mbrëma të gjithve, dhe mirë se erdhë të gjithë në dritare Shqip, ju falenderoj të gjithve, kemi plot 1 ore 5 minuta, live në një maraton të vërtet, me një nga temat do thosha më interesante për mbar shqiptarin, Faik Sadiku, mirë mbrëma psikologe Ema, urime për emisionin dhe respekte, mirë mbrëma inderuar dhe mirë se erdhe në dritare Shqip, ju falenderoj të gjithë shqiptarve. Në këto momente do të lexojmë një tjetër mesazh që më ka ardhur nga një zonjë nderuar. I falenderoj të gjithë që shkruajnë dhe bëhen pjesë e këtij emisioni, por pres edhe telefonatat tuaja, ju pres të gjithve. Ju pres të gjithë dëgjuesve të bëheni pjesë e emisionit. Me një tjetër, do të thosha, një tjetër virtyt i rëndësishëm është falja. Çfarë mendoni juve? Të jemi të vetëdijshëm për veprimet në rastin se kemi të bëjmë me një falje. Për këtë virtyt më ka ardhur një mesazh në këto momente. Një zonjë e nderuar më thot: jam një nuse e re nga Dardania. Dua të ndaj me ju psikologe dhe kërkoj mendimin tuaj. Në jetën time kam qenë gjithmonë e drejtë dhe jam me virtyt dhe mendoj se karakteri im është i fortë. Por qënka e çuditshme kur përballesh me dashurinë dhe çfarë më ndodhi e nderuar. Bashkëshorti më ka tradhtuar dhe jam në një dilemë të madhe. E kam falur ata, por shpirtërisht jo. Si mendoni juve, është pjesë e karakterit falja dhe duhet falur një veprim i tillë? E falenderoj këtë zonjë nga Dardania, përshëndes të gjithë shqiptarët në Dardani, të gjitha këto zonja të mrekullueshme që janë në dritare Shqip me psikologën e tyre. Unë të falenderoj për këtë pyetje kaq delikate që solle sot në emisionin e sotëm. Dua një mendim nga të gjithë dëgjuesit dhe nga të gjithë shqiptarët në këto momente. Faleminderit, respekt, na thot Zenel Azizaj. Roft Bashkimi Kombëtar Shqiptar, roft Kosova, ska bashk të bëjmë e do bëjmë kala.
E drejt, pa bashkimin kombëtar nuk ka rjet asnjë gjë. Afri Mustafaj, të them ju shkruani të gjithë ju lutem, shkruani të gjithë në live se kam të vështirë t'ju kthej përgjigje. Çfarë mendoni juve? Zonja më është drejtuar me një pyetje. Sigurisht që një nga pikat më delikate të karakterit të njeriut është edhe falja. Por ajo tregon vetë se e ka falur, por në shpirt nuk e ka falur. Çfarë mendoni juve? Duhet të pranojmë një falje në dashuri apo nuk duhet ta pranojmë? Kur vërtet na ka ndodhur një tradhti, të themi të drejtën, pra ajo e ka zbuluar një tradhti. Si mendoni, duhet ta fali apo jo bashkëshortin e saj? Është një pyetje që unë desha ta para se t'i jap përgjigjen time, dua dhe mendimin tuaj të dashur dëgjues. Po një tjetër gjë, një pyetje tjetër është po prap delikate, është duke përdorur aftësitë dhe dalluse midis njëri tjetrit, një nga pikat më të forta tek njeriu është drejtësia, për të vendosur drejtësinë. Dhe edhe për këtë pikë delikate, të dashur bashkëdhetar, më ka ardhur një tjetër pyetje, që ka të bëjë me drejtësinë. Drejtësia është një nga pikat më të forta të karakterit të njeriut, që njeriu të jetë i drejtë në të gjitha vendimet dhe mendimet e tij që jep. Këtu kam një pyetje delikate të një zonje në moshën e tretë. Kam qenë gjithë jetën e drejtë, thot, në edukimin dhe në rritjen e fëmijëve të mi. Por, shikoj, thot, një dalim midis fëmijëve të mi. Vajzat më duan shumë, thot, më respektojnë, dhe në çdo ditë të vitit, telefoni nuk pushon. Ato më marrin në telefon dhe më pyesin. Por, thot, një dalim, thot, midis djembe të cilët marrin shumë rrallë në telefon. Unë mendoj, thot, se dhe djali më do. Por unë jam e drejt dhe i kritikoj të fëmijët. Dhe mendoj, mos është arsyeja që unë i kritikoj fëmijët e mi, të dy djemët e mi, u them, përse nuk merrnin telefon, përse e keni haruar nënën, mos është kjo drejtësia që unë dua të vendos të fëmijët e mi, gjë që ka bërë që fëmijët të më zëmbrojnë dhe të mos më marrin më në telefon. Na thot një zonjë nderuar në moshën e tretë. Të dy pyetje, të cilat ishin mjaft delikate dhe që erdhën emisionin e sotëm. Përpara se të vazhdoj, do të lexoj një tjetër mesazh. Avnia Demaj, përshëndetje Ema, respekte. Falja është virtyt, por unë nuk do ta falja. Në këtë pikë jam delikat, i përgëzoj ata që falin, respekte. Faleminderit Avni, është një tjetër miku imi, ai na shkruan nga Prizreni. Përshëndetje Prizreni, zoti Avni na thot se unë nuk do ta falja në rastin se do të kishte brënda një tradhti. Faleminderit Avni, që me përgjigjen tuaj u bët pjesë e këtij emisioni. Sofia Kadriu na shkruan, jo kur nuk falet, deri sa e tradhtoj, nuk e ka dash, kur të tradhtuar dhe për mendimin tim, s'ka falje, respekt mike. Faleminderit Sofia Kadriu, për përgjigjen që na solle. Bardha Osmanish thot, të këndoft zemra Dionis, faleminderit Bardha. Atere, na erdhën dy përgjigjet e para për rastin e zonjës e cila faktikisht e ka falur, por ndihet keq shpirtrisht, pra me gjithë se mendon që e ka falur, ajo nuk e ka falur. Unë kam pasur edhe rastet, të lexojmë edhe një mesazh tjetër. Athina Bregu, përshëndetje zonja psikologe e shqiptarve, je një femër shumë e veçantë, je një femër vërtet shumë e veçantë, zonja Ema, të respektoj pa mas, jam e lumtur që je në jetën time, shoqja ime, e kam për nder të flas me një femër si ju, respekte. Faleminderit Athina dhe mirë se erdhe në Dritare Shqip, në emisionin e psikologes së shqiptarve. Ajo na shkruan nga Greqia, përshëndetje shqiptar në Greqi. Faleminderit të gjithve. Bardha Osmani, të bëft zot
ta bëft Zoti, zonja Ema, për këtë emision kaq të bukur, të falemderit, të bekoft Zoti, na thot Bardha. Falemderit Bardha. Atëherë, kemi momentin më delikat të zonjës e cila është duke na ndjekur live, e falenderoj që atë pjesë të jetës kaq delikate e solli në emisionin e sotë. Unë do t'i thosha, na erdhën dy mendime të dëgjuesve të rregull të emisioneve të mia. Zonja e ka falur, po me gjithë se e ka falur, ndihet shumë keq. Pra, e ka falur në moment, ka thënë se e kam falur, po shpirtërisht nuk e ka falur. Dhe çfarë të bëj, i drejtohet ajo psikologes së shqiptarëve. Unë do t'i thosha me pika të shkurtra se çfarë duhet të bëj kjo zonjë e nderuar që më kërkon ndihmë në këto momente. E falenderoj. Dhe do t'i them se në rast të parë duhet të bëj një përcaktim të vogël. Në rastin se bashkëshorti i saj këtë tradhti e ka bërë në bazë të një dashurie, do me thënë, është i dashuruar me dikë tjetër. Apo ka qenë një moment i caktuar, pra një moment dhe nuk është vërtet i dashuruar, ka qenë një moment epshi, ka qenë një moment i pakontrolluar, një moment dehje, nuk di, do me thënë, ka ardhur për një arsye ose për një tjetër, ama është vetëm një rast. Në rastin se kemi të bëjmë me një tradhti, pra tradhtia është baza e një dashurie. Unë mendoj se zonja ka bërë gabim që e ka falur, sepse nuk mundet në jetë njeriu të dashuroj dy veta, dhe nuk mund të ketë dy dashuri. Në rastin se e falim, gabojmë, sepse kjo do të na ndodhi përsëri. Dhe gjendja jonë psikologjike do të vi shumë duke u rënduar. Në një moment të caktuar, ne do ta shikojmë veten në një gjendje tepër të rënduar psikologjike. Por edhe mendimi se e fal për hatër të fëmijëve është i gabuar. Duhet të kuptojmë të gjithë. Në rastin se ne kemi një shembull negativ, do të presim që dhe fëmijët tanë të marrin këtë shembull negativ, dhe kur të rriten, do kemi jo vetëm bashkëshortin, dashurin tonë të tradhtuar, po do kemi edukuar dhe dy fëmijë model i gabuar, i një jetet gabuar. Prandaj do t'i thosha zonjës, në rastin se kemi të bëjmë me rastin e parë, duhet ta vërtetojmë atë, dhe çdo zëmër e ka të drejtë të flasë vetë. Mundet dhe ta fali, mund dhe mos e fali. Në rastin se kemi të bëjmë me dy dashuri paralele, pra ai ka dashuruar një tjetër dhe mund të ketë një kohë të gjatë që të rathon, po zonja e kapi në këtë moment, atëherë unë mendoj se ka bërë gabim që ka falur dhe nuk ka falje. E falenderoj zonjën që zgjodhi pikërisht emisionin e sotëm dritare Shqip për këtë pikë kaq delikate. Zonja Athina Bregu na shkruan, edhe ai që ja ka tradhtuar, do ta tradhtoj prap. Faleminderit zonja Athina. Pra, mendon se ai që tradhton një herë do tradhtoj prap. Ka të drejtë, është e tmerrshme të tradhtia. Faleminderit Sofie, faleminderit Athina. Zonja Sofie Kadriu na shkruan të lumt goja psikologe, solidarizohem me ju, ai që tradhton një herë, tradhton gjithmonë, nuk ka kur dy dashuri. Të falemderit të nderuar dhe falemderit që të morët pjesë dhe dhatë ju mendimin tuaj për këtë pyetje kaq delikate që me erdi në emision. Pyetja tjetër ishte po prap shumë delikate. Kemi të bëjmë me një zonjë të vetmuar, e cila qëndron në shtëpi e vetmuar dhe telefonatat e fëmijëve të saj, ajo ka dy vajza dhe dy djem të cilët janë në emigrim, i përshëndes të gjithë shqiptarët që janë emigrant në Europë, në Amerikën e Largët, në Kanada. Dhe ju them të gjithëve, mirë se erdhët në dritare Shqip. Por çfarë ndodh? Vajzat e saj e marrin vazhdimisht në telefon. Zonja, duke menduar se djemt nuk e marrin, sepse ky është një fakt, nuk e marrin shpesh, ajo i ka kritikuar ata në mënyrë të vazhdueshme. Dhe mendon, mos është ky gabim i saj që
Ata ndjem, tashti, e kanë ralluar dhe më shumë marje në telefon. Të shikojmë se përna shkruan pra. Dhe, a mendon se pikërisht ajo ka menduar se ka kërkuar të vendos drejtsin si nën, pra i ka kritikuar fëmijët e saj. Mos është bërë bazë ky e një vazhdimi më të vështirë. Pra në një pik tjetër edhe më delikate, mos është pikërisht kjo një ndryshim i madh. Çfarë mendoni ju, të dashur dëgjues? Si mendoni? A është kjo arsyea që djemtë e saj e kanë ulur edhe më shumë në vend ta marrin nënën më tepër, ajo duke munduar të vendosë drejtësi, telefonatat e fëmijëve të saj janë ulur fare. Pra janë rralluar edhe më shumë. Çfarë mendoni ju? A është faji i nënës e cila me mendimin e saj ka menduar se vendos drejtsin duke i kritikuar fëmijët sepse pret një telefonat? Imagjinoni një nënë të vetmuar e cila shikon në mënyrë të vazhdueshme telefonin e saj dhe pret zërin e fëmijëve të saj. Më jepni një mendimi tuaj, po e pres një mendim për këta. Unë si psikologe do t'ju thosha një gjë interesante. Nëna ka të drejt të tërheqi vëmendje fëmijëve dhe të vendosësh një drejtësi t'ju kërkosh fëmijëve që të të marrin në telefon, nuk është asgjë e gabuar. Dhe do t'i thosha zonjës së nderuar që mori iniciativën të flasi, se nuk ka bërë asnjë gabim në rastin se ju ka thënë djemve të saj ta marrin në telefon. Pra nuk ka gabuar. Por, unë mendoj se gabimi i nënës është krahasimi i fëmijëve. Në rastin se unë i tërheq vëmendje njërit nga fëmijët, nuk duhet ta krahasoj atë me fëmijën tjetër. Pra, një krahasim midis dy fëmijëve, do t'ju thosha të gjithëve, është i gabuar. Kam pasur një nga temat më delikate dhe kam treguar në emisionet e mia se çdo të thotë të bësh krahasim mes fëmijëve. Aq shumë e kishtin munduar dy prindrit një djalë, sa a i më thotë, psikologe, më kanë mërzitur aq shumë se më krahasojnë me motrën dhe vllajnë, sa dua t'i mbyll në një dhomë prindrit e mi e t'u lëshoj flebolin e të shpëtoj nga ta, se jam i lodhur nga poshtrimi që më bëjnë. Unë do t'i thosha nënës e cila erdi sot në emision me këtë pyetje. Të akritikosh fëmijën dhe t'i thuash se nëna të pret të dëgjoj zërin tënd është një drejt e çdo nëne, është dashuri pa kushte, ama nuk duhet t'i krahasojnë fëmijët që shikon motra morin telefon dhe ti nuk merë në telefon. Se cili fëmijë është unik në karakterin e ti, kështu që edhe nëna nuk duhet të krahasoj fëmijët, por se cilit ti përshtatet në mënyrën se si e ka atë dhe çdo njëri është ndryshe nga tjetri. E falenderoj zonjën që me pyetjen e saj u bë pjesë e emisionit. Do lexojm një tjetër mesazh. Viktor Linketa Shaholari. Faleminderit zonja Ema, të përshëndes nga Korça. Edhe të falenderoj Anita Plahan që më sugjeroi t'ju ndjek. Ju faleminderit zoti Viktor dhe mirë se erdhët në Radio Dritare Shqip, në emisionin e psikologes shqiptarve. Faleminderit i nderuar. Zonja Barda Osmani, duhet të falim, por mos të bëjmë udhë si puna e miut që kalon në mjekër. Dashuria nuk pranot rathi, prandaj quhet dashuri, por kur ndodhë, çfarë të bësh, falja është kulturë, por zëmra shtethyer. Faleminderit Bardha për mendimin tuaj, zoti Avnina thot. Respekt për mendimin tuaj, nuk falet pra, na thot Avniu, i kthen përgjigje Sofies. Faleminderit të gjithëve që jeni pjesë e emisionit. Në këto momente të dashur shqiptar, jemi plot 1 orë 21 minuta të dëgjojmë zonjën e cila na solli këtë pyetje delikate për emisionin e sotëm. Më falni një minut, çfarë na ka shkruar kjo zonjë nderuar. Pavarësisht nga frika e rrezikut,
Sikleti, dhimbja, porthot, nuk e pata guximin për të ti thanë se nuk je më për mua. Por, në këtë moment, psikologe, do të të them, se më ke dhe një kurajo, një besim në vete, se duhet ta zgjidh jetën time dhe jo të qëndroj e përkullur. Zonja na thot, se nuk ishte rastishme, po ishte një trahti me një dashuri paralele, pra plot një vit që bashkëshorti i saj e trahtonte me një grua tjetër. Unë e falenderoj zonjën edhe i them se psikologja është për ju. Është psikologja juaj, është psikologja e shqiptarve. Unë i falenderoj dhe me këtë rast, do t'i falenderoj të gjitha ta që janë në seanca psikologjike me psikologën e shqiptarve. Ata që janë nga Europa, por edhe ata që janë nga Dardania. Falenderit që zgjodhët, psikologe, Ema Bruci, për të ndarë seanca psikologjike në mbështetje të problematikave të ndryshme në jetën tuaj. Falenderit. Faleminderit e nderuar që me këtë emision, me mbështetjen e psikologes, por edhe të dëgjuesve të mi që ishin të dhanë mendimet e tyre në life-in tim, unë do të thosha se duhet të kemi kurajo për të gjetur në jetën tonë vendimin e dur. Vesel Ursemi, respekte për ju e nderuar. Faleminderit Vesel dhe mirë se erdhe, mirë se erdhët të gjithë shqiptarë. Ju falenderoj të gjithve. Për para se të vazhdoj, do t'ju thosha të gjithve se do të ndaj me juve një nga ato më të mrekullueshmet të cilën e kam pregatitur për mbar shqiptarët. Është një njoftim, është një bashkëpunim i imi me një guidë turistike që është reklama e misionit të sotëm. Kjo guidë turistike do të bëhet nga Emanuel Pietri. E falenderoj Emanuelin. Një dy ditë udhtim drejt qytetit të bukur të Pukës, ku dita e parë do të vizitojmë ujvarën e Gojvanit, mullirin e Gojvanit, ujvarën e Kryeziut në Fusharës, si dhe do të qëndrojmë në një hotel mjaft komod, ku do të kemi dhe një fest me muzikë shqiptare për të gjithë shqiptarët. Dita e dytë do të shikojmë qytetin e bukur të Pukës, liçenin artificial, shkollën Migjeni, muzeun e Pukës, si dhe do të udhtojmë në rrugën tjetër drejt Vau të Dejës. Pra, do të vemi drejt Pukës, drejt rrugës Kombit dhe do të kthehemi drejt rrugës Vau të Dejës, ku edhe do të kemi mundësi të kalojmë një drek të bukur të gjithë së bashku. Ju falenderoj të gjithve që të bëheni pjesë e kësaj guide të bukur së bashku me mbar shqiptarët dhe i falenderoj ata të cilët kanë shkruar dhe do të jenë pjesë. Numri i tyre është i madh, si nga Tirana, nga Kosova, edhe deri nga Greqia. I falenderoj shqiptarët që do të marrin pjesë në këtë guide kaq të bukur për të parë histori, mrekulli të natyrës shqiptare, por edhe të kënaqemi të gjithë së bashku me muzikën e bukur shqiptare. Ju falenderoj shqiptar që zgjodhët pikërisht dritare shqip për të kaluar këtë orë të bukur. Faleminderit Emanuel Pietri, këtë djali 22 vjeçar që organizon këtë guid të bukur turistike për mbar shqiptarin. Faleminderit Emanuel. Sofie Kadriu na thot, ku është kjo guid? E dashur, guida nisja bëhet nga Tirana në datën 30 dhe 1 maj. Pran Pallatit të Sportit të në afër Zogut të Zi në Tiranë. Në rasti se dëshiron të bëhesh pjesë, të gjitha të dhënat e kësaj guide që unë lexova janë në live-in tim, por mund të flasim pas emisionit. Faleminderit Sofie. Besnik Meli më shkruan temë delikate, pikante, ke zgjedhur, bravo. Faleminderit Besnik, Besniku na shkruan nga Korça, përshëndetje. Selman Qerkin, mirëmbrëma e nderuar psikologe Ema, juroj për emisionin e qëlluar, respekte pa fund. Faleminderit Selman,
Sofie Kadriu, po vi edhe unë, mirë se të vishë nderuar, të presim me kënaqësi, është kënaqësi që të kem nga gjithë Shqiptaria, do tjetë nga ditët më të bukra të jetës time, të takohem me kaqë shumë zonja dhe zotrinë nga mbarë Shqiptaria. Ju falenderoj të gjithve që të me morët pjesë, që më shkrojtët për të qenë pjesë e kësaj guide të bukur. Gishti, për respekt e Ema, respekt e nderuar dhe mirë se erdhë të gjithë në Dritare Shqip. Në këto momente do t'ju përshëndes të gjithëve me një tjetër muzikë për të bërë pak pushim dhe për të lexuar edhe pyetjet e fundit që na kanë ardhur dhe jam të shumë ta do thosh. Ai falenderoj të gjithë shqiptarët që shkruaj dhe besojnë te psikologja e shqiptarëve. Ju falemderit të gjithëve. Në këto momente do të kemë një tjetër muzikë të bukur, po me një tjetër zë të mrekullueshëm. Jemi pikërisht me Miranda Kulanin. Një gjithë të këndshëm. Faleminderit, faleminderit Miranda Kullani, je mrekullueshme. Zëra të mrekullueshëm të këngëtarëve shqiptar, të cilët kanë qenë pjesë e emisioneve të mia. I falenderoj të gjithë. Faleminderit, faleminderit të gjithëve. Dhe faleminderit që jeni pjesë e këtij emisioni të bukur. Ju përshëndes të gjithëve.
Zoti që malë, jemi live në Facebook-un e Ema Brucit. Aty ku jemi dhe mike, kështu që mund të futesh në Facebook e të më ndjekësh live, falenderoj të gjitha. Atëre jemi plot 1:30, të dashur bashkëdhetar. Kam mesazhe të shumta, kështu që duhet të përqendrohemi te mesazhet, të cilët më kanë sjell dëgjuesit e emisionit tim dhe kërkoj një mendim nga unë. Atëherë, një tjetër është një tjetër karakteristik e karakterit të njeriut është këmbgulja. Po, përse e theksova unë sot këmbguljen të dashur dëgjues? Pse? Më ka ardhur një mesazh shumë interesant nga një zonjë nga Kamza. E përshëndes të gjitha zonjat në Kamz dhe falemderit që zgjodhët dritare Shqip. Ajo më shkruan, është jam shumë këngulse në jetët dhe gjithmonë mendoj thot se këngulja më ka bërë të jem e sukseshme në ato që kam arritur, me sa kam arritur në jetët, por me këngulje unë kam arritur të realizoj ëndrën time. Por, a është këngulja psikologe, ajo që mund të më bëj mua të sukseshëm edhe në dashuri. Unë e falenderoj. Përse ma shkruan zonja këta? Zonja është e dashuruar me një djalë, por çfarë kanë ngjarë? Ajo mendon se shumë gjëra në jetë i ka zgjidhur nëpërmjet këmbgulljes. Pra ka qenë këmbgulse në jetën e saj për të realizuar shkollën, për të marrë një punë të fortë, për të qenë e suksesshme, por a mundet të jetë ajo me këmbgulje të arrijë në një dashuri? Si mendoni juve të dashur bashkëdhetar, të dashur dëgjues, me këmbgulje mund të arrijet suksesi në një dashuri? Mendonë se me këmbgulje ka arritur shumë gjëra në jetë, pra ka arritur të jetë e suksesshme në jetë, por këmbgulja mund të ndihmoj atë që të jetë e suksesshme dhe në dashuri? E falenderoj këtë zonë që me pyetjen e saj u bë pjesë e misionit. Por do t'ju tregoj dhe diçka delikate. Zonja është, pse është zonjë? Sepse ajo ka qenë një herë martuar, është e divorcuar dhe ka një fëmijë. Pra, ta tregojmë atë realitetin e jetës saj. Dhe ajo në këtë moment është e dashuruar dhe mendon, a është këmbgulja ajo që mund ta zgjidhë këtë dashuri, siç ka zgjidhur dhe shumë gjëra të tjera në jetë? E i falenderoj të gjithë që sillni këto pyetje kaq delikate të jetës tuaj në këtë emision të bukur të shqiptarve. Çfarë mendoni juve, dëgjues, dhe kush dëshiron të jetë pjesë me zërin e tij në këtë emision, mund t'i bjerë telefonit tim dhe të bëhet pjesë. A mendoni se me këmbgulje mund ta zgjidhi edhe problemin e dashurisë këtë djalë që ajo dashuron? E falenderojmë këtë zonjë dhe falenderoj gjithë shqiptarët në Kamës që janë duke na ndjekur në Radio Dritare Shqip. Për të presim se çfarë do më thonë dëgjuesit për këtë pyetje kaq delikate që na erdhi nga Kamza dhe të lexojmë dhe mesazhin tjetër të cilin dhe të gjitha atyre që janë duke më ndjekur, do t'ju thosha se kush ka për të pyetur, të pyesi sepse minutat e emisionit po vijnë duke kaluar. Pyetja tjetër që më ka ardhur është po prap delikate, atëre po çfarë kemi të bëjmë të dashur dëgjues? Kjo pyetje na ka erdhur nga Gjilani. Përshëndetje Gjilani, është kënaqësi që një pyetje më vjen nga Shqipëria e një nga Dardania. Kjo tregon se të gjithë janë në Dritare Shqip, duke ndjekur psikologën e shqiptarëve dhe i falenderoj të gjithë që jeni pjesë e këtij emisioni të bukur. Ju falemderit. Zonja nderuar, thot, jam një natyrë e dobët, kam një karakter, thot, jam shumë e dhimshur, më dhimb se çdo gjë.
në jetët. Kam një dimshuri të madhe që e kam karakteristikë të prindërve të mi, jam rritur dhe edukuar me një dimshuri për çdo gjë. Më dhimbset një fëmijë i një fukaraj, më dhimbset një njerëz i smur që vuan, më dhimbset shqiptarët të cilët gënjehen nga politika, më dhimbset shqiptarët edhe këto nëna të cilat mbeten të vetmuara kur fëmijët e tyre ju kanë ikur në emigracion. Më dhimbset çdo gjë. Por kam një dhimbshuri të madhe edhe për kafshët. Dhe edhe kafshës të pijake më dhimbsen. Jam një grua e cila do të thosha se në karakterin tim nuk jam e fortë, nuk jam e vullnetshme, por çdo gjë delikate, edhe kur shikoj një film, fillon e qan. Pra është një natyrë që është e dhimbshme, i vjen është natyrë e butë, që ka keqardhje për çdo fatkeqësi që ndodh. Por çfarë na sjell ajo sot? Për ta kuptuar se për çfarë bëhet fjalë, ju bëra një shpjegim të vogël. Cila është pyetja saj? Ajo pyet psikologën. Kam thotë kam prej 3 vjetësh që kam që mbaj në shtëpinë time dhe kam rritur fëmijën e bashkëshortit. Pra, me sa shikoj, zonja është e martuar me një burri cili ka dhe një fëmijë dhe e ka rritur ka 3 vjet. Kam dhimshuri për të, thot. Të them të drejtën, nuk kam dashuri në krahasim me fëmijët e mi, thot, që i dua shumë, thot. Por kam dhimshuri se mendoj, thot, që është një fëmijë pa nën. Dhe sa do që e mirë t'jesh, nënë nuk e zvëndëson njeri. Por, thot, çfarë ndodh? Ky fëmijë është bërë baza e një debati të ashpër dhe atë karakteristikë ti me zonja shpegoj pra që ka një karakteristikë të madhe të trashëguar dhimshurin. Por, thot, në këto momente, më kam dal nga vetja, një nga karakteristikë, një pikë delikate e karakterit të saj ka qenë dhimshuria. Por, në qendër të vëmendjes, ky fëmijë është bërë baza e sherrit të një familje si pasaj. Çfarë të bëj psikologe? Pra, jemi në një pikë delikate. Çfarë të bëj? Si mendoni juve? Halime Demaj, mi mbrëma Ema, o ju bote, falemderit Halime dhe mirë se erdhe, Gëzim Pani, mi mbrëma e nderuar, mi mbrëma Gzim, mirë se erdhe të gjithë, në dritare Shqip, ju falenderoj. Dardani na shkruan, gjitha të shkofshin me këmbgulje, dashuria nuk shkon me këmbgulje. Dashuria duhet të jetë e lirë dhe nuk pranon dhunë, as interes e as ndikim. Do me thënë, as këmbgulje dashuria bëhet me simpati dhe sinqeritet dhe respekt. Dashuria ka gjuhën e vetë dhe kimin e vetë dhe magjinë e vetë, por ajo nuk arrihet me këmbgulje, por me mirëkuptim dhe sjellje dhe respekt. Simpati, zgjuarsi, dashuri, maturi. Faleminderit i nderuar, faleminderit Dardan, që ke shkruar një mesazh kaq të gjatë dhe kaq të bukur. Sofie Kadriu na shkruan, më vjen keq për këtë që po ndigjoj. Faleminderit Sofie, ti ku na thot bravo. Unë do t'i thosha na erdhi një përgjigje nga Dardani se dashuria është përbërë nga shumë virtyte. Sofia na shkruan, ajo po e don burin, duhet t'ja doj edhe fëmijën, t'a doj edhe shumë, më shumë se veten, na thot Sofia. Falemderit. Sofia po fletë për pyetjen e dytë që na erdi. Unë do përqëndrohesha, falemderit Sofia, unë do përqëndrohesha tek rasti i parë. Që na thot Dardani, mund të arrihet çdo gjë me këmbgulje. Dhe ai mendon se nuk mund të arrihet çdo gjë me këmbgulje. Ka shkruar një mesazh të gjatë dhe të bukur. Unë dua ta bëj pjesë të emisionit që Dardani, një sekond, më falni.
është shumë interesante, ajo që na ka sjell, ta bëjmë pjesë të emisionit, djalin me mendimet e ti interesante, mi mbrëma? Alo, mi mbrëma? Mi mbrëma e nderuar, ju përshëndes për zemërsisht nga Gjermania. Përshëndetje, ke shkruar një, Wilson, ke shkruar një mesazh të gjatë, se ç'është dashuria? Po. Një mesazh vërtet të bukur, të falenderoj. Por, dhe ke thënë se nuk arrijet çdo gjë me këmbgulje. Dashuria nuk arrijet me këmbgulje dhe ke shkruar disa pika të rëndësishme që i përbëjnë dashurinë, fjalën e bukur dashuri. Zonja mendon se jetën e saj ka arritur të jetë e suksesshme në shumë gjëra, të në profesion, në punë, në rritjen dhe edukimin e vajzës, megjithëse e vetme e ndar nga bashkëshorti. Po tash ajo do një djalë tjetër dhe mendon se a mund të arrij këtë duke këmbgulur në dashurinë e saj. Jo kur. Po. Me këmbguljen rrihet dashuria. Dashuria është e lirë. Dashuria duhet të jetë e dy anshme, jo e një anshme. Dashuria nuk është interes, nuk don, si me thonë, imponim, nuk don dhunë, sa që dikur i shëndrosh në antipati, për shembull një moshku, dhe shë një vojzë të bukur, e ti i lyesh aqë shumë, po ajo nuk ka simpati të ti, sa që dikur i shëndrosh në antipati. Unë e mendoj, si Wilson, një herë, për shembull, mi petrosi me të po, apo kuptonë, shumë, bjenë syti, të bukuria jote, natyrale, se poku mjafton për syrin tim, është elementi i parë. Edhe pse syni rënd, thojnë, mashtron nga njëherë, prapë çdo gjë fillon nga syri, hopi i parë fillon. Pastaj, shoh se si flet, se si sillesh, gjestet, mimikën, gjuhën e trupit, sinqeritetin, fjalët, inteligjencën, se edhe inteligjenca të bën seksin në farë mënyre, sjellët, edukata, kultura, apo kupton, maturia jote. Pastaj dal nga dale, lind simpatia ime ndaj teje dhe bëhesh edhe ma bukur në syrin tim. Po që si je bukur dhe gocës brazët në tru, sa që bukuria jo të shëndrohet të unën në një shëmti dhe antipatia. Po kupton? E pa. Që se ju më keni impresionuar, unë e ruaj momentin me takua edhe me njoftu me dal për shembull me shëtit me pini kafe apo në kino, tash unë e kam vrejt, mjafton për syrin tim, ke një uri, ke zgjuarësi, ke edukat, ke kulturë. Pastaj, unë duhet si person të njëf vetën dhe të thëm vetës. A thua vol, a e ka kjo atë që unë dëshirojnë vetën e soj? Po që se e ka kjo, mund të bëj hopin e dytë dhe të shpalë dashurin time të kju, e ju duhet të ndëgjoni nga unë, pastaj unë duhet ju japë po që ju të mendoni dhe të vendosti me kokën tuj, të asjelin zemrën tuj dhe të më jepin një përfundim. Do më thonë duhet të japë shko, e në qëfë se të tënë shpejt mi e dëshuri e qastit. Do më thonë, në qëfë se ti jesh vëjzë bukur e zgjuar, po nuk i ki ato që kam duhen mua, atër unë muj me të lonë në shoke për biznes, për shoqëria. Po këpëtan, unë nuk muj me të ndryshu aty, unë muj të ndryshoj vetën, po që se unë e qërrohëm nga bukuria i jote, dhe e di si i kido principe që mua s'me pëlqejmë, e kur të lidhin lidhje teme, atër më nona më të angushtu rrethit, mënona me t'i kufizu disa gjera, me t'a marë lirin, me t'a prek personalitetin tuaj. Pastaj, dal nga dole, zbehet ajo, hum simpatia, hum besimi, ti nuk ja shruhet dashuria. Po, Wilson, Wilson, nuk vdes. Po, dashuria e të gjithmonë, po më varet se kush din t'a zgjoj dashurin tuaj, edhe me budalakin e vetë, më varet se si e shuan dashurin tuaj. Wilson, të kuptoj, një sekund, Wilson, ju shpeguat bukur që me këmbgulje nuk arrijet dashuria. Pra, dashuria duhet të jetë e dy anshme. Dhe jo vetëm vajza ta doj djalin, po dhe djali ta doj vajzën. Dhe kjo arrijet me kohën. Pra, neve kemi një simpati në pamjen e jashtme, pra, sepse është e para, pamja fizike, që ne na është impakti i parë, por ama vjen edhe ajo më poshtë që është pjesa e brëndshme që ne nuk e shikojmë dhe ne dashurohemi me brëndsinë edhe me shpirtin e njëri tjetrit. Unë të falenderova që përgjigjen zonjës që
nga Kamza, e falenderoj shumë, dhe i them që kjo ishte përgjigja e saktë që Wilsoni sot na solli. Kjo është dhe përgjigja e psikologes, se në rastin se djali nuk të do, në këtë moment nuk ka rjetë asgjë me këmbgulje. Në rastin se ai ka simpati për juve dhe ju do, atëre po, kjo mund të vazhdohet deri në një moment që të arrijet vërtet unë do t'i thosha bardhës të më fali, se kemi, do t'a marrë unë, do t'a bëj pjesë të emisionit, se kemi një, është në këto momente, është Vilsoni duke folur, po, dhe e falenderoj që e soli këtë përgjigje ka që të bukur. Me po të lidhë dhe gjitha 5 minutat e fundit, se unë së kam dëgju shka ke filozofu të bjerë tash, unë të dëgjova gjitha 5 minutat e fundit dhe unë ndërlidhë, se isha të dëgju tjetër program, po e po është e më shumë shkresën, që tash unë ndërlidhë në 5 minutat e fundit dhe të dash. Sa i përket karakterit, mendimi jam personal, është si fëmije, kam mësua prej fëmije, prej familjes edhe prej mësusës, thotë që edukata e fëmijot nga një nënë e shkolluar dhe fisnike, është vinkla e karakterit të njeriu. Dal nga Po. dal, duke u rritur femina, formësohet dhe e arrin një kulturë të shëndosh, kurse kultura, si mas mendimi tim personal, është, si me thonë, identifikimi shpirtëror i një personi apo një populli, apo kuptan? Po. Vilson, të falenderoj shumë. Sot ishte vërtet një temë shumë interesante. Kishte pyetje delikate, unë i falenderoj dhe ata që morën guximin të shkruajnë kaq pyetje, kaq delikate në emisionin e sotëm. Edhe kemi dhe një dëgjuese se jemi në fundin e emisionit dhe dua ta bëj dhe atë pjesë të emisionit. Të falenderoj Vilson që Zoti ruaj ta djeshat mirë gjithuan. Ju përshëndes nga zemra. Faleminderit Çao, çao, Vilson. Natën e mirë. Ishte në këto momente do të bëj dhe një tjetër mike time pjesë të këtij emisioni, është zonja Bardha Osmani. Po, ta marrim Bardhën. Sa të bëhet Bardha na thot, dashuria s'ka këmbgulje, dashuria është gjaku i njëjtë. Faleminderit Bardha. Valentina Zoto na shkruan bravo. Po prap një Veli Ramadani respekt. Zonja Sofie Kadriu na shkruan. Zonj, deri sa e morët burin, po sa po e lexova, ishte një mesazh shumë delikat i zonjës për rastin e dytë. Dhe Emanuel Pietri, përshëndetje, përshëndetje Emanuel. Emanueli është djali me të cilin ne do të bëjmë guidën turistike në 31 maj për të gjithë shqiptarët që dëshirojnë të jenë pjesë e emisionit. Mirëmbrëma Bardha. Mirëmbrëma zonja Ema. Të falenderoj që morën telefon edhe u bëre pjesë e emisionit. Nuk mund të mungonte Bardha Osmani, poetja, mikja ime e talentuar në këtë emision të bukur. Bardha, jemi në fundin e emisionit edhe një pyetje delikate na ka ardhur nga një zonjë. Pyetja është shumë delikate. Ajo është martuar me një zotëri i cili ka edhe një fëmijë. Ka bërë dhe dy fëmijë të tjerë të vetët, pra janë tre fëmijë. Faktikisht ajo thotë, unë jam një grua, bëri një përshkrim të vetes së saj, një zonjë me një dëmshuri të madhe, që i vjen kjo e edukuar, e lindur nga familja ku ajo është rritur. Por, thot, faktikisht, edhe për djalin më vjen keq, thot, sepse kam dëmshuri, jo dashurinë siç e kam për fëmijët e mi, sepse është një fëmijë pa nënë dhe nëna është një dashuri sublime që s'mund ta zvendësoj dot askush. Por, thot, pikërisht, ky fëmijë sot është bërë qendra e një sherri midis bashkëshortit dhe vet. A është kjo, thot, psikologe, kjo dhimbshuri, ajo që më ka çuar mua drejt një gabimi në këtë moment të caktuar? Çfarë të bëj? Si ta zgjidh këtë problem? Si mendoni ju, Bardha? E para punë, mendimi im, Pa. e para punë është, duhet ta ketë marrë parasysh që në momentin që është lidhë me një njeri që ka pas një fëmijë. Bravo. E dyta, dashuria që i jep atij
është, për mendimin tim, është një mrekulli. Pa. Sepse i zëvendëson nënën që kur nuk mund të zëvendësoje, por duke ja vën aqë të madhe, atë dashuri, për mendimin tim, është një mrekulli. Pa. Por tani, që është bërë pjesë e sherrit, fëmija, nuk e, nuk di si ta them, sepse vëhet nga është një fëmija që është bërë pjesë e sherrit. Pse është? Pse ndodhi kjo? Pse ndodhi? Ndodhi pa. Sepse fëmija bëhet xheloz nga përkëdheja që nana përkëdhel më shumë fëmijët e saj se sa vetë këtë fëmijë. Dhe është ajo diferenca e vetë nanës, faktikisht, me fëmijët e saj që i ka të fëmijët e vetë dhe fëmijën e bashkëshortit. Po. A, këtu është gabimi. Po. Nuk duhet të ndanë, nuk duhet të ndanë të kur, bile duhet të jetë më shumë dashuri ti të sa fëmijëve të vetë. Mendimi im. Po. Dhe pastaj dal tek e fundit që ndoshta është gabim që të dashurosh një njeri që ka dhe fëmijë. Të kuptoj. Pra, unë do të thosha Bardha se asnjëherë cila do grua nuk mund ta zvendësoj dot nanën. Të themi të drejtën. Është e pazvendësueshme. Dhe zonja e shpjegon veten që është një grua me dëmshuri të madhe, domethënë ajo ka bërë ç'është e mundur për t'i dhënë sa më shumë dashuri. Por ja që ato gjërat delikate që ndodhin në jetë, ndodhin, sepse pavarësisht se ne na duket sikur kemi dhënë gjithçka, fëmia mbetet gjithmonë i pakënaqur. Pra është ajo pikpyetja që vendoset që ma bën me hile. Sepse s'është nëna ime, e kupton? Pra, janë të gjitha këto, pra ndaj do thosha se gjithkush dhe çdo zonjë e cila ka marrë parasysh të dashurohet dhe çdo burr me një bashkëshort ose një bashkëshorte e cila ka në ngarkim edhe një fëmijë, qoftë gruaja ose qoftë burri, duhet të jenë njerëz me zemër të madhe. Dhe këtë gjë duhet ta kenë marrë parasysh. Nuk duhet. Pa, në bravo. Lidhin, në lidhin, sekundën e parë. Bravo, dhe nuk duhet ne të jemi pikërisht ata që të shkatrojmë edhe dashurin që me zi e ndërtuam. Zonja Sofie Kadriu na shkruan, jetimi ka të drejt, jo s'duhet ti përkëdhelet fëmijëve të vetë, pra ti imponohet, më falni pak se më iku mesazhi, don buri, po duhet t'i doj edhe fëmijën burit dhe më shumë se ç'është dhe se ç'është dhe duhet t'i japi energji pozitive. Është një e vjen dhe një krijesë që beson tek bashkëshorti. Është e drejtë ajo që thot Sofia. Pra, në rastin se i do baban, duhet ta duash dhe ata. Po një tjetër, po. Po jetimi ka dhe të drejt, jo se s'duhet ti përkëdhelin fëmijët e vetë para jetimit, ku ka dhimshuri, kur kjo se përkëdhel kur ata, na thotë zemë. Po nëse nuk e përkëdhel kur ata, atëhere fajnë e pas ka kjo? Po, kurse Toni Kabashi, mirë mbrëma Ema, mbrëmje të mirë për ju dhe për gjithë dëgjuesit, mirë se erdhe Toni, Toni na shkruan nga Gjermania. Bardha, mendon që unë mendoj që kjo nën edhe do t'i bëja thirrje në këto momente, gjerisa e ka marrë parasysh, duhet që të mos prishi këtë familje që me zi e ndërtoj. E ta, mos e prishi, e ka marrë parasysh, po, ani duhet bëj gjithë gjërat më të mira që kjo familje që u ndërtua, që me zi u ndërtua, tani të funksionoj gjithë jetës. Bravo. Pra, prandaj, duhet... Prandaj, zonja Ema, të lutët një sekundë. Po. Prandaj e shkruta vate, pra ndaj e shkruta vate, se une me dashuru me që klasë 7 me tim shoqë. E di shumë njërë historinë, ta kam treguar pa, e teruar. Dhe se asash duhet falin. Duke të ndua kohë që ka arë, pra ndaj, unë që mund shprejmë të falja. Se mos kujto ti se unë dave sot, edhe dhe gjesh mu mirë nesër. Unë jam dakot, unë jam ajo që nuk falë asë një herë në dashurinë.
se kam qenë dashuruar e çmendur. Jo e dashuruar, po e shkalluar. Kam qenë unë. Po kam arritë në konkluzionin, unë pavarësisht se kam 10 vjet atë njeri, i bekuar shpirti ati se dhe shpari që në vareza, do me thamë para të të mbasitën, edhe e kam fjallin këtu. Njeri ju duhet fali, pse, se ka bovit një herë, unë prandaj e shkurta nuk duhet a bojt si puna miu që të kalojnë në mjekër gjithmonë. Në dashuri ndodhë gjithshka, por e kam shkrujt që dashuria nuk pranon trafi, prandaj quhet dashuri. Bravo. Por duhet falim, sepse, edhe po nuk fale, e zeme dhe përsëris prap, nuk do gjesh më mirë nesër dhe do shkatrosh një familje kaq të bukur që me zjekin dërtuar. Dhe po ta them prap, edhe po undave, një njëri që ka dashuru me shpirë, ta mbledhi mendje dhe boj tokë, gjithë jetës ka për ta dashat njëri. Kjo është mendimi im dhe kjo është fjoti im. Gjithë jetës ka për ta dash. Nese ka dash që fmi, gjithë jetës do të doje. Vetëm ka i ka për të nge... Vetëm ka i do të ngeli mendja. Faleminderit Bardha. Faleminderit Bardha. Të përshëndes. Unë pra ne fash duhet fali. Duhet fali. Se një herë njeri u dhe mund ka boje si që the, mund të ketë pirë, mund tjetë e sekund në nga atonë, gjenjat e sekundit. Ndodhë gjithë shka, në jetë ndodhë gjithë shka. Pra ndaj e ndava, në rastin se kemi të bëjme një trafi të gjatë. Po të asem, më falë, të lutëm që të ndërpresë, edhe po të asem, se gjithë ato që thojnë nuk falet, jam dakord, janë ata, po ma te për e flaske burë. Nuk është pra të kaminat burë, janë ata që trafëtoj për shumë, që thojnë gjithë falit. Po, njëra të një përstajnë më shumë, që të nuk falit. Po kush është taj që do me falë mërë me trastu shokur të shoqa vetë? Po s'ka falje mërë. Po njëri ju duhet me ndojë dhe zema duhet bëtë e gjërë për njëri ju që tëne, për familje që këndërtuar, që e këtë mrekullushme. Po ku të kryash familje ma, që t'ikish na, t'ikish ka smisë, t'ikish ka burri, ku të kryash ma familje zbukur? Nisëm nga koha që ka ardhë më lëzonja ema. Ju kuptoj. Ishim tjetër në përpara, nisim nga momenti që jetojmë tani, të këj raporti e kam thonë dhe herën e bisedimet e fillimit që kam bërë, se nuk jam ajo unë që i përja të gjëra, që kam shkrujt që, se po e theme dhe tani prapë, që seksi është proces biologjik, është proces biologjik plasmon të shkencës, që u rrita me një njëri rëngë shkencëtari, por nuk është të sënë që në të bujmë atë, është proces biologjik, sepse është shkenca në vete kjo. Por nuk është të thënë që ne ta bëjmë atë. Dhe s'ja muna jo për shemë të e bëjmë atë, që shumë njëres mund të kenë menduar ka bimë për mendimin tim. Ore, është shumë fëtë shkenta, është preqez biologik. Po, nuk është të thënë të bëjmë. Po, trastia është e papranushme. është e papranushme trastia? Po. është e papranushme, por të thash, të falim, por zemra është e vrarë, që tjetër. Po, të kuptar. është e vrarë zemra, Po prap e donë, shko ku të duash ti, atë që këtë dashë që fillim. Po nuk e deshë dhe rinë vdekje, mu më vrim. Atë këtë dashë, prap se prap. Pse? Sepse aty ka një gjapu. Ka një gjapu aty, dhe po një gjapu, s'ka ma birë nërë më të nda. Po, Bardha, të falenderoj e dashur. Dhe shumë respekt. Për mendimin tënd dhe të falenderit që u bëre pjesë e emisionit me mendimet e tua të mrekullueshme. Unë do të të thosha se dashuria është e bukur edhe ti je një nga ato që ke dashuruar si e çmendur, sepse të dashurosh në një moshë aq të vogël është një dashuri e çmendur dhe është dashuri pa limit. Kështu që pikërisht ajo është Bardha Osmani, e cila këtë pjesë të jetës saj, kaq të bukur, e solli sot në Dritare Shqip për të gjithë dëgjuesit. Të falenderoj e dashur dhe respekt pa fund që ishe në zërin tënd në Dritare Shqip në emisionin e psikologes së shqiptarve Ema Bruci. Faleminderit e nderuar, respekt pa fund për ju me këto misione kaq të bukura, kaq edukative, edhe që i fusi njerëzit në atë botën të mamë të mendimit që njeriu duhet ketë shpirtin e gjërë, mendimin më të gjërë, duhet bëjë qënë shka më të bukur për jetën. Pra ti mësojmë pjesët më të bukrat karakterit të fëmis tonë, ta edukojmë fëmin me karakter të fort. Tamë. Edhe me virtuta. Respekte për të gjithë më të gjuhet se këto që jeni, këto që janë anëmbanë.
respekt e pa furt që janë këtë dritare shqipë. Të fa... Ka që më revolusme për ne. Kam shumë dëgjues, Bartha, dhe kjo është vërtet një kënaqësi e madhe për mua, që numri dëgjuesve është shumë i madh edhe që të gjithë kanë zgjedhur pikërisht dritare shqip të psikologës së shqiptarëve. Unë do të thosha se zonja Besiana Muriqi na shkruan përshëndetje, ju uroj gjithë të mira, të përshëndes ty bukuroshja Ema dhe dëgjuesve, ju uroj të gjithë të mira, dashuri, dashuri sa më shumë. Faleminderit Besiana, përshëndetje Peja, kënaqësi që të të kemë në emision. Dardani im na shkruan, jetimi thuhet se është gjithmonë me vaj në buzë, do me thanë se nana është e pazvëndësushme dhe nuk bën të ledhatohet fëmiu i juaj para fëmiut jetim. Të falemderit, Dardan, një tjetër mesazh, Malit Era, përshëndetje e mirëmbroma nga Drenica, respekte për gjithë dëgjuesit nga Kosova, përshëndetje dhe mirë se erdhe në dritare Shqip, përshëndetje Drenica, Gjevdet Ukshinaj, respekte nga Kosova, përshëndetje Gjevdet, përshëndetje Dardan, Toni thot shpërndajeni, falemderit Toni, Dardani na shkruan, mendimi im, gruaja i ka fajet, duhet jetimin ta përkëdhel, jo vetëm fëmijun dhe burin, por edhe gruaja ja vlen, fëmiju të shtohet dashuri dhe më shumë shqipet, faleminderit Datan, e zaktësisht nëna është e pazvëndësushme, pra të thuhet se jetimi është gjithmonë në vaj, me vaj në buzë. Faleminderit, faleminderit të nderuar, bukur. Ibrahim Alla, përshëndetje nga Elbasani, përshëndetje Ibrahim, bravo Ema, më thot Dardani, të falenderon, bravo Ema, jeni shumë e qartë. Të falemderit Dardan, falemderit të gjithë shqiptarve që zgjodhën dritare Shqip. Kemi plot 2 orë e 3 minuta. Të dashur miq, të dashur bashkat vetar. Jemi sigurisht numri është shumë i madh i dëgjuesve, por është e pamundur se çdo vetë Facebooku ka vën kufi, ka vën limit për programin, kështu që është e pamundur që të vazhdojmë më tepër. Unë kam edhe Bardhën në këto momente në radio, do t'ju them të gjithëve, por nuk dua ta shkëpus emisionin, sepse më ka ardhur, kam edhe një pyetje nga një zonjë nderuar që ajo më thot, zonja më thot, e nderuar psikologe, jam duke ju ndjekur që në fillim të emisionit, një nga tiparet që na dallon ne shqiptarve është në karakterin ton, është se ne jemi popull që nuk pranojmë vërejtjet, nuk pranojmë kritikën, duam të jemi vetëm ne të kemi të drejtë. Gjë që na bën që të jetë ky një nga tiparet e shumtuara tona, thot. Dhe sot unë dëgjova nga ju, thot, që duhet të pranojmë edhe gabimet dhe të dëgjojmë, thot, dhe kjo duhet mësuar që të fëmijët. Zonja, në një përmledhje se ka shkotu një mesaj të gjatë, do të tregoj se një nga duhet pranuar gabimi, në rastin se ne pranojmë gabimin, çdo gjë mund na ecë mbarë, por kemi një karakter të fort dhe karakteri nuk na lejon të pranojmë gabimin. Unë do t'i kthenja zonjës një përgjigje të shkurtër se jemi në fund të emisionit. Të bësh faj është e papranueshme, të bësh gabim, gabim bën çdo kush, apo jo Bardha? Po, shumë bukur, gabim bën çdo njeri, por faj nuk pranohet asnjëherë. Se ka e me fajtë, se shumë i rëmë. Bravo, pra gabim bën çdo kush. Lule Bora na shkruan, të lumë të miku imi, shkruan Dardanit, faleminderit e nderuar, për mendimet tuaja, respekte pa fund, që jeni pjesë e këti emisioni, ju përshëndes të gjithve. Ju përshëndes Toni, Dardan, Lule, Bardha, dhe do t'ju themi të gjithve. Bardha, natën e mirë për sot dhe miru dëgjofshim në emisionet të tjera dhe më të bukra. E
edhe miru ta kofshim në gojitën, që të bëjmë. Dhe miru ta kofshim në 30 prill dhe 1 maj, në një nga gujtat më të bukra. Histori! Ajë, në përgjumë në gojitë, bravo. Të do knaqemi, edhe do jetë një mrekulli, sepse do ndrojnë, një, do vjemi tjetë, do kalojnë një dit tjetër të veçantë, nga dita që kalojnë gjithë dit. Po, do shikojmë mbrekullitë natyrës shqiptare, do shikojmë, do njihemi me historinë e këtij vendi të bukur, por dhe do kërcejmë e do këndojmë shqip. Të falenderit bardha. Buka është e mrekullueshme me ujvara, me liçenin, po. Me pjeshkën e tërbunit. Buka është një mrekullinë pranverë. Oh, moj mami sa bukur që është një mrekulli e vërtet. Atere, do t'ju themi të gjithve, në këto momente, jemi drejt fundit të emisionit, prandaj me një zërin e bukur të një tjetër këngëtari, një tjetër magjie, Teuta Pango, Puthja! Ja. Si e kërkojmë, dashuri kërkojmë. Nelson Boulevard, çdo ditë kalon. Përshëndetje Wilson, faleminderit. Faleminderit Barda, faleminderit Shqiptar. Një këngë të re. Natën e mirë, miru t'i gjofshim në emisione të tjera dhe më të bukra. Natën e mirë. Se shkruat, bus jesh i për. Natën e mirë, Sofie Kadriu, falemderit zonë. Smëllat të qenë.